Unë mendoj që pa diskutim që ndikon negativisht, sepse në momentin kur aktorët lokal nuk kanë legitimitet të plot politik, atëherë bëhet e vështirë që të arrihet një marrëveshje mes palëve, të gjejë zbatueshmëri mbi të gjitha, sepse siç e thash edhe pak më parë, ne kemi disa marrëveshje, por problemi ka qenë që këto marrëveshje nuk janë implementuar, nuk janë zbatuar. Edhe mendoj që dritarja e mundësisë që Kosova dhe Serbia të arrijnë një marrëveshje finale gjithëpërfshirëse dhe të zbatueshme është mbyllur, sepse në këto moment që flasin presidenti Vučić në Beograd nuk ka më fuqinë që kishte pas ngjarjeve të fundit politike atje, legitimiteti i tij është gërryer dhe autoriteti i tij është në diskutim. Në një moment kur ai gjithnjëherë më shumë kritikohet për qasje autoritariste dhe mendoj që edhe fytyra e Bashkimit Evropian duke investuar në presidentin Vučić është cënuar në një farë mënyrë. Është cënuar, sepse ai ishte edhe në samitin e Tiranës, ndërkohë disa ditë më parë ishte edhe në paradën e organizuar në Moskë nga Vladimir Putin, pra ai po lundron në këto ujëra, zotëri Ligje. Pa diskutim edhe Brukseli ka qenë, nuk do të thoja i pafuqishëm për të reaguar, por ka vijuar të ndjek politikën e joshjes ndaj presidentit Vučić me shpresën se ky është aktori vetëm me cilën mund bisedohet, mirë po faktet tregojnë që Aleksandar Vučić nuk është një aktor benin, pra nuk është një aktor i cili i kontribon paqes dhe stabilitetit në rajon, por është një aktor destruktiv. Dhe fakti që Bashkimi Evropian nuk ka ndërmarrë masa ndaj Serbisë tregon në një farë mënyrë për një lloj hipokrizie në politikën e jashtme të Unionit. Edhe fakti tjetër që komuniteti politik evropian organizua në Tiranë dhe jo në Beograd, i cili duhet ta pranojmë që paktën në dekadat e fundit ka qenë qendra më e rëndësishme politike në Ballkan, edhe diplomacia evropiane e ka parë gjithnjë si qendrën gravitacionale të aktiviteteve politike në rajon, tregon se Bashkimi Evropian e kupton dhe është i vetëdijshëm se është investuar në një aktor destruktiv dhe pa diskutim nuk mundet paktën formalisht të mbajë samite të tilla në Beograd. Prandaj edhe një nga arsyet sepse është vendosur në Tiranë është sepse Shqipëria është vendi i vetëm i cili është konstruktiv, kontribon paqen dhe stabilitetin në rajon, edhe nuk ka çështje të hapura me fqinjet. Mirë, nëse guxoj të bëj një farë konkluze në të asaj që thatë, me qenë se kemi shtruar dhe si lloj pyetje nëse po merr një kohje të re dialogu Kosovë-Serbi, nga kjo që po thoni jo, Bashkimi Evropian dhe Kaja Kallas si përfaqësuese e lartë për politikë jashtme, ka tjera të lashë. Po thoni është Ukraina, është Gaza dhe dialogu Kosovë-Serbi vetëm do të menaxhohet kështu që ta ruaj stabilitetin. A është kjo që po thoni, apo më thoni që jam gabim? Kam keq kuptuar. Eksaktësisht, ajo unë mendoj që më së shumti Brukseli dhe Kaja Kallas janë të interesuara që ta menaxhojnë krizën se sa të arrijnë një zgjidhje përfundimtare, pra ta transformojnë marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë në vend të paradigmës ekzistuese e cila ka synuar ta normalizohet. Çka do thotë normalizim? Do thotë të lëvizet në një stat ku palët bashkëjetojnë, por sigurisht nuk bien dakord për të gjitha çështjet. Unë mendoj që është dashur një qasje transformuese në këtë proces, edhe mendoj që është krejt e qartë që kjo qasje mungon akoma dhe besoj që do të vijojë kështu, sepse përfaqësuesja e lartë nuk e ka pushtetin e nevojshëm, Unioni është i ndarë në disa nga çështjet e sigurisë, të cilat e rrethojnë Evropën, edhe mendoj që në këtë kontekst do të jetë e vështirë që të riformatohet dialogu. Dhe pyetja që lind këtu është kjo: si duhet t'i qaset Kosova kësaj politike të Bashkimit Evropian? A duhet të angazhohet në një dialog i cili nuk ka prodhuar diçka konkrete? T'ju bëj edhe një pyetje në këtë që po shtroni dhe do ju përgjigjeni patjetër se kësaj. Si duhet t'ju qaset Kosova nëse mbetet në masa sanksionuese, në këtë qasje të disbalancuar dhe me këtë qasje të bëjë se cila e ka lënë më një anë le të themi, ndërkohë që pra përsëris sot Siris, pra natyrisht aty ka ndryshuar regjimi Bashar al-Assadit dhe tash al-Shara e shohim se ka një qeveri tranzicionale të re, i heq masat
ndëshkuese, ndërkohë masa ndëshkuese nuk ka as ndaj një qeverie e cila është në gjendje brenda një qarku prej 10 ditësh të shkoj edhe në Kremlin, edhe në Tiranë në samitin e komunitetit politik evropian. Si duhet sillet një qeveri e përgjegjshme e Kosovës, qoftë edhe në detyrë ndaj kësaj qasje të Bashkimit Evropian? Unë mendoj se duhet bëhet diçka thelpsore si një hap të parë e cila do të konsistonte në formulimin e një propozimi autentik të palës kosovare, se si e shikon ajo zgjidhjen e mosmarrëveshjeve me Serbinë. Mendoj që ky është një hap që duhet të ndërmerret, që të dërgojë një sinjal se Prishtina është e gatshme të angazhohet në një zgjidhje përfundimtare. Pra do duhet të dorëzojë propozimin e vet në Bruksel. Edhe mandej mënyra se si duhet të angazhohet në dialog, mendoj që është pak komplekse sepse do ishte shumë thjesht të konkludohej se në një format të njëjtë dialogut, atëherë Kosova nuk hapse të bëhet pjesë e procesit, sepse procesi në kuadër të tillë nuk ka prodhuar diçka konkrete, por unë mendoj që është e vështirë një shtet i ri, i dobët, i varur shumë nga mbështetja e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, të ndërtojë një politikë të jashtme krejt pavarur, sepse edhe shtetet tjera më të rëndësishme dhe të konsoliduara e kanë vështirë ta bëjnë këtë. Ja që Kurti po e bën nëse shihni aksionet e fundit në veri të vendit,